Për Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në Republikën e Kosovës ishte një vit me shumë punë, dinamik e angazhime e të njëjtën kohë edhe me shumë rezultate në të gjitha fushat që mbulon ky institucion. Në një intervist për fund vit në Radio Televizionin 21, Ministri i Kulturës, Kujtim Gashi, ka theksuar se ka shumë probleme që janë bartë nga viti në vit, dhe natyrisht një pjesë e madhe e tyre kanë betur të trajtohen në vitin 2019. Një nga sukseset e vitit 2018 për Ministrin e Kulturës Kujtim Gashin ishte rritja e pagave për krijuesit, performuesit dhe punëtorët e trashëgëmisë kulturore. Natyrisht nuk ka qenë proces i lehtë, të rritën pagat brenda vitit është një sfidë e veçantë, sepse, si që dini, pagat të rritën kryesisht në kohën kur miratohet bugjeti, ose kur kalon ligje për bugjet, por ne kemi pas një qasja dhe një komunikim në baza ditore edhe me Ministrinë e Financa për ta gjithë një zgjidhje, dhe këtë zgjidhje kemi gjithë brenda Ministrisë Kulturës, pra kemi anullu disa projekte të cilat nuk kanë qenë prioritet për këtë fazë. Një nga temat që u diskutua shumë gjatë vitit 2018 ishte sala koncertale, për të cilën tashmë kompetencat janë bartur komunës së Prishtinës, por se Ministri i Kulturës, Kujtim Gashi, thot se pritet që gjatë verës së vitit 2019 të vendoset gurthemeli për teatrin e operës dhe baletit. Hapat konkret tashmë kanë fillu, projektin është duke u punu, kemi një zyre projektuse cëla po punën rrëth një projekti ideor, dhe nëse gjithka vazhdojnë si pas planifikime e tona, atër besoj që qërshori, koriku mund tjetë koha, ku ne dhe të vendosim gurthemelin për ndërtimin e objektit të teatrit, operës dhe balet. Gashi po ashtu përmendje dhe kalendarin e përbashkët kulturor ndërmjet qeverisë të Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Ai u shprej pakënaqur me këtë bashkëpunim, teksa tha se do të rishikojnë marrëveshjen. Nuk jam i kënaqur me çasjen e institucioneve të Republikës së Shqipërisë, kështu institucionet tona. E njëjti trend ka filluar edhe vitin 2019 dhe nuk jam i kënaqur me mënyrën se si po implementohet tani kalendari. Ne kemi pas një ekspozitë të flokalitit, siç e dini në Tiranë. Edhe e kemi financu si ministri. Pra, e kemi net ka shi kalendarit kulturore edhe me organizime tjera. Po si duket pjesa tjetër, pala, Ministria Kulturës nga Shqipëria, jo gjithmonë, është duke i net ka shi marveshjeve, dhe natyve që për vitin 2019 dhe ta shqyrtojmë se sa do t'ja vlen të vazhdojmë edhe ma tutje këtë kalendar. Në fund, Ministri Gashi tregoi se në muajin e parë të vitit 2019, Kosova do ta marrë një lajm të mirë për një film kosovar, i cili është seleksionuar në një festival prestigjioz në Evropë. Ministria e Kulturës, përveç Teatrit Kombëtar të Kosovës, mbartë mbi supe edhe institucionet e tjera kulturore në vend, si që janë trupa e baletit Kombëtar të Kosovës, ansambli i këngëve dhe valeve Shota, Qendra Kinematografike e Kosovës, Galeria Kombëtare e Kosovës, Instituti Arkeologjik, Biblioteka Kombëtare e Kosovës, Muzeu Kombëtar i Kosovës, Filarmonia e Kosovës dhe disa institucionet të tjera.